A kushton jeta e një njeriu 5 euro? Pse po ta bëj këtë pyetje? Ideja e gjithë kësajt është, gjithë protesta ka eskalu për pagesa 5 euro, është kërkuar për shkak sepse Ministri i Transporteve ditën e njëjtë pranoi vetë sepse taksa 5 euro është vendosur për arsye se segmentet caktuara të rrugës janë të pambaruara. Fakti që janë pambaruara do thotë se nuk kanë sinjalistik, ose janë burim aksidentesh. Tashi, dua t'i bëj dhe i pyetje përsëri për ta shpjeguar. A kushton jeta shqiptarëve 5 euro? Nëse janë burim aksidentesh, do thotë që ky burim aksidentesh për mbimbajtjen e rrugës do thotë është 5 euro larg. Kush nga ne do pranonte? Cili nga ne do pranonte që nuk do i pagonte 5 euro për të afërmit tan, qoftë edhe për një person nga rruga? Qartë. Nëse ti më thua mua, ja bëra Albanit Lefterit. Lefterit, lutem. Ja bëra si ti pyetje retorike. Kush nga ne këtu në sallë mund t'i marrë me pyetje një nga një gjithë secilin prej nesh? Nuk do paguante 5 euro, sikur të më thonë edhe mua për secilin nga këtu. Do i japësh 5 euro për jetën e këtij personi dhe e kisha dhënë. 5 euro, 11 euro dhe 25 euro. Po, e para njerë, sapo e bëri llogarinë dhe tha Lefteri që për këtë është e papërballueshme praktikisht. Është e papërballueshme. Në fund të muajit me minus 300.000 lekë. Alban, të vjetra. Kjo nga pikërisht nga për kjo. Lefteri ka shumë të drejtë. Nuk ka lidhje pjesa taksës 5 euro me Lefterin. Për zonën ku banon Lefteri apo për segmentin për cilën ai Lefteri ka një furgon me cilin transporton njerëz. Po nuk ka rëndësi në Tiranë dhe ka rëndësi kuksi në Tiranë, qoftë nga kuksi, qoftë nga Kalimashi në Fan. 4-5 kilometra janë ato. Nuk është e drejtë që paktën mendimin gjykimin tim nuk është e drejtë që një person nga Kalimashi në Fan të paguaj 5 euro vajte, 5 euro ardhje. Dhe ti shpjegoj fëmijës vet kur i vjen në shtëpi, thot baba punoj gjithë ditën sot, mori 10.000 lekë dhe paguaj ti 13. Nuk ka sens, nuk bën sens. Sepse ky eksperiment i koncesionarit, në logjikën time të paktën nuk kam logjikë ekonomisti, po të paktën ja 2-3 gjërat i kuptoj. Në konceptin e koncesionarit nuk mund të bësh ti eksperimente me urinë e fëmijëve kuksian.